Sava, pra këto instrumente, me siguri se me gjitha këto instrumente edhe je prezentuar në festivale të ndryshme. Do të ishte mirë të na cekish festivalet në përcilat ke marrë pjesë. Po, dibi i shkurt, sepse janë shumë festivale, si që shefni vetë këto diploma e mirënjohje, plaketa. Festivali parë ka qënë Ohër Festivali Balkanik, në Ohër, 1976. Ati ka marrë pjesë i ndjeri Gjagjaj i Fethullah Shabani, Maksud Dehari, i ndjeri kavallist Rizvan Sinani, edhe unë atëherë isha si fillestar. Mirë po patëm çmim të parë, si grup më i mirë gostivar, Strajani, me drejtë se kishim shoqat Strajani një disa vite, ta në kushta u thitë, edhe mbetën në shkollën mërgime. Festivali ditë ka qenë, 76, zgjedhjet e folklorit në Zagreb, ku mërshin pjesë 70 shtete. Edhe që patëm me Fekrije Veselin çmim të parë, kishte pikë këtë botës të thomi, artiste, valtare, muzikante, këngëtare, mirë po ne u vlerësovë me çmim të parë, në Zagreb. Këta një festivale në Bursa kemi qenë me Gjelatin Zëqiri. Ati isha vetë, e në ati pata çmim të parë, Rizvani, mungesa ati ishte si smonë të qka, edhe nuk mori pjesë. Këta një festivale, Shari kënduan me ju, si kemi marrë pjesë në Dolnenin, Prelepe, Oda di Oda Brane. di Brane, e shumë, Gjirokastër, Festivali Beratit, shumë festivale qira, pa më si përmendit gjitha. Po e shifet kur shifet gjithto diploma, gjithto Mirënjohje, mirënjohje, po, shifet e në të shifet se pa. ju me të vërtet keni, nuk keni ndërprerë punën tuaj.